Lëvizja vetëvendosi në pushtet vazhdon të këmbgul se fillimisht duhet të iqen masat ndëshkuese të bashkimit Europian dhe i Kosovës dhe pastaj të shpallen zgjedhjet në veri. Kjo si pas partisë është e nevojshme për të garantuar barazi në dialogun me Serbin, por një qasje tjil kritikohet nga partia më e madhe opozitare në vend PDK, ndërsa analistët politikë kërkojnë një zgjidhje ku nuk lëndohet demokracia, por as raportet me aleatët. Shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila thot për Kosova Press se procesi zgjedhor në veri duhet të jetë i lirë dhe me qasje të të gjithve. Procesi zgjedhor është një proces i cili duhet të karakterizohet me atmosferë të lirë, fair dhe qasje të gjithve në procesin zgjedhor. Dhe përbën temelin demokracisë, për të qenë në një situatë në një rafsh të barabartë kur kërkohet edhe kthim në dialog, e kur kërkohet natyrisht edhe barazin me spalve, heqja masave është e para, pastaj vijnë procedura tjera. Kritik ndaj këtyre qëndrimeve të partisë në pushtet në raport me Bashkimin Evropian është antari kryesisë së PDK Zenon Pajaziti. Ai thotë për Kosova Press se nuk mund të parajgjykojnë se cila do të jetë zgjidhja për zhvillimin e zgjedhjeve në katër komunat veriore, por kryetarët nga radhët e PDK-s nuk do të jenë bllokues. PDK-ja është mbetet e vendosur që procesi i normalizimit të saj situate duhet të bëhet në koordinim të plot me partnerët. Nuk e di se cila do të jenë zgjidhja, PDK-ja nuk do t'i prijë këtij procesi. Nuk janë problem kryetarët e PDK-s aty. Problemi është kjo qeveri. Në anën tjetër, analisti politik Visar Xhani thotë se ekzekutivi duhet të gjejë një zgjidhje për shpallën e zgjedhjeve në veri gjatë vjeshtës, qoftë me peticion apo dorëheqje të kryetarëve aktual. Për Kosovën tash është një sfidë për shkak që këto kërkesa politike duhet adaptuar dhe gjetur një zgjidhje më përshtatshme me qëllim që mos të lëndojmë demokracinë me këtë proces dhe të gjendet mundësia se si do të mund të organizohen këto zgjedhje pa lënduar pra demokracinë. Ndërkaq në Bashkimin Evropian kanë kërkuar nga pala kosovare të ndërmarr hapa për shpallën e zgjedhjeve sa më shpejt që të jetë mundur në veri, por pa përmendur mundësitë e largimit të masave ndëshkuese.